Po kënë se në radhe të thëmë? Une nuk i di këto gjona, po une po besoj që edhe ju jeni të qartë, që grupi parlamentar që është në përbërje të listës serbe, është grup parlamentar i parlamentit Kosovës dhe jo i parlamentit Serbisë. Për mu të duhet veproj ligji dhe kushtetuta e Kosovës ndaj gjithë deputetëve dhe ndaj gjithë përfaqësuesve të institucioneve të Kosovës. Në këtë rast, edhe të deputetëve, qofshin ata serb, qofshin shqiptar, qofshin ministra serb, qofshin ministra shqiptar. Tani akuzat e opozitës ose akuzat e kujtdo qofshin janë të ligjshme në politikë, sepse lufta fillon më njëherë pas zgjedhjeve dhe secili e bën politikën e vet dhe orientimet e veta politike i merr në partinë përpasën nga vjet.